Të paktën 13 persona kanë humbur jetën dhe pothuajse 100 të tjerë janë plagosur, pasi një tren doli nga shinat në Meksik, Tamarina Meksikane. Treni i cili po udhëtonte midis xhirit të Meksikës dhe Oqeanit Paqësor, mbante 241 pasagjerë dhe 9 anëtar të ekuipazhit. Treni doli nga shinat teksa po kthehej në një kthes pranë qytetit të Nizandës, thanë zyrtarët. Guvernatori i UAX-së Salomon Jera Cruz e konfirmoi lajmin përmes një postimi në rrjetin social X, duke shprehur trishtim për ngjarjen dhe duke garantuar mbështetje të plotë për familjet e viktimave dhe të prekurit nga aksidenti. Sipas autoriteteve shtetërore, 139 persona janë jashtë rrezikut për jetën, ndërsa 36 prej tyre po marrin trajtim mjekësor. Treni interoqeanik lidh xhirin e Meksikës me Oqeanin Paqësor dhe konsiderohet një infrastrukturë strategjike për transportin e pasagjerëve dhe mallrave në jug të vendit. Autoritetet kanë nisur hetimet për të zbardhur shkaqet e aksidentit. Pamjet nga vendi i përplasjes treguan punonjësit e shpëtimit duke ndihmuar pasagjerët të zbrisnin nga treni, i cili kishte rënë nga shinat dhe ishte anuar pjesërisht nga një shkëmb.